Tesla e 2023-shit, makina ekologjike, sepse jemi 2023 duhet kujdes nga ambienti. Hajde ne shifni herë mrena. Super minimale, super minimale, vetëm i iPad aty përpara. Bagazh sa dush, ka bagazh edhe mbrapa, ka bagazh edhe përpara. Normal, komandohet me telefon. Shikone, ka vend që ti kështë të uhtoj me nusën që të dalim nga përputhja me muve, që të këtë vend sa du, se normal, vajza ka nevoj për vend. Edhe Tesla ka vendin, shu që mbyllët po këto, që të shikoni, kjo Tesla getit. Shu që edhe kur qifni Tesla, të dini që mrena o gerti. Ta një u vetëm, po kur të maroj përputhja, dhe shikoni edhe vajzën që gerti ka zjel. Shu që mbyllë pafshim, di gjona e s'tjetër përputhe, love you!